Protestat taksistëve kundër konkurrencës pandershme ndes kryeqytetin francez, Parisin. Më shumë se 1200 protestues u përplasën me forcat e policisë, të cilat ndërhyjnë për t'i shpërndarë pasi kishin bllokuar qarkullimin në disa rrugë. Gomave të automjeteve ju vu zjarri. Policia përdori dhe gazin lociellës në momentin që një grup protestuesish do të bllokonin një kryqëzim të rëndësishëm. Dy persona u lënduan kur një autobus tentoi të zhbllokonte rrugën në aeroportin Orly. 20 të tjerë përfunduan në pranga. Konkurrencën nga shërbimet të tjera jo tradicionale dhe që funksionojnë si taksi, ata e konsiderojnë terrorizëm ekonomik dhe kërkojnë kompensim nga qeveria, si dhe përmirësim të kushteve të punës. Protesta shkaktoi kaos jo vetëm në transportin rrugor, por dhe atë ajror. Dy fluturime u anulluan në dy aeroportet Parisi dhe në disa qytete të tjera të Francës, si pasojë bllokimit të rrugëve. Përveç taksive, këtë të martë në grevë u përfshin edhe kontrollat e trafikut ajror, mësuesi dhe në punësit civil, që kundërshtojnë pagat e ulta si dhe shkurtimet në vendet e punës. Të hënën në protest, kishin dalë edhe fermerët që kërkonin rritjen e çmimeve të produkteve të bulmetit, me argumentin se të ardhurat nga shitja e tyre nuk mbulojnë kostot e prodhimit.